Sjellin statutet të 5-18 viteve më parë, zero vlerë, tregojnë dështimin e tyre të plot. Po, ato janë depozituara që të gjitha në zyrën e forumit më të lartë të Partisë Demokratike pas kuvendit, në zyrën e kryetarit të Këshillit Kombëtar. Cili do nga ju, cili do nga ju të dashur demokratë e demokratë, që jeni në të sallë dhe që s'jeni në të sallë, dhe kudo që ndodhi, mund të shkoni aty, t'i lexoni të 4200. Asë gjë nuk fshehim ne, por ne një gjë nuk bëjmë. Ne ato nuk i publikojmë, se ka një ligjë, se kur ne ishim majorancë në përputhje me Konventin Evropian të Drejtave të Njeriut dhe Kushtetutën e Shqipërisë, ne miratuam ligjin e garantimit të privatësisë të dhënave personale. Këtë detyron Konventi Evropian të Drejtave të Njeriut. Këtë detyron Gjykata e Strasburgut. Këtë detyron me vendime Gjykata Kushtetuese e Shqipërisë. Ne jemi për shtetin ligjor dhe për narkoshtetin siç bëri Edi Rama. Por, transparencë e plot. Kam kënaqësi, sot shkuan mediat e njerit për atyre gazetarve që thotë që deklaroi gjë se nuk mi dhan dhe i morë një për një fletët në dorë i panë. Dhe kush të doj do t'i shoh, ata kanë frikë, kanë të merë për i tyre. Ata edhe në ëndër kër i shohin, i të merojnë firmat tuaja. Dojnë shlirojnë, ata e në pjesë e jona, prapë, letë vinë në kuvend, edhe poster dhe në kuvend, prapë nuk përjashtohen nga Partia Demokratike. Jo, nuk jemi ne, nuk jemi ne, por me kuvendin, ne të ashtrojmë Partinë Demokratike në lokomotivën më të fuqishme politike shqiptare. Nuk jemi ne.